Iana, të luem, do shkrim të më besa foto, të pas taj e kënë zëgjë me kohë. Po, hajde, të ishu shpete shpete iki. Nuk e mbledur krevatin, as nuk e kishtruar turp. Punoj, punoj. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Angela dhe sot po hap këtë video nga banja. Sepse duhet të bëhemi gati. Të rregullojmë the situation here, it's not really good. Tipit fare good. Kështu që si fillim do merremi pak me veten e pastaj do ju tregoj, do shikoni, do jeni me ne në çdo hap. Do më harroni tani që fillova të gjithë vlogmas edhe unë nuk bëj vlogmas. Shpresoj që do ndiqni edhe vlogjet e mia. Ju e dini, po unë ju sugjeroj të hidhni një sy edhe atyre vetëm mia. Do bëj një kaçorel. Alicia de Xena Traudas. Por i capto. Mira, ve colis Calimera. Calimera. Ma I'm boxing Julia. Do vin të motra, edhe una nuk do ja jap në dorë të bëj një unboxing nga Julia, sidomos tani që i kam zgjedhur edhe asaj diçka. Sa mikje të kam. Që më bleve mua gjerë dhurat ka. Tani do i shkruaj Julias të të kontaktoj. I dini përmendësh gjërat që ka këtu brenda, besoj që nuk është nevoja t'ja u ritregoj. Edhe do fillojmë direkt me produktet që zgjodha kësaj radhe, po filloj una derisa të vi motra. Shpresoj kjo të jetë e imja. Ja të shofëm, ta marr këto vethkat, nuk e di parini të kuptoni sa blinki blinki që janë. Edhe janë dy ngjyra, argjend dhe flori. Nuk e di kush na ka thënë që argjendi dhe flori bashkë nuk shkojnë si ngjyra, nuk mund t'i miksosh si aksesore. Është gjëja ime e preferuar të miksoj këto dy ngjyrat. Mua më pëlqen ekstrem shumë, domethënë. Shpresoj që jeni duke i parë sa të vogla elegante janë. Të pëlqejnë. Po, shumë. Nuk janë shumë të bukura. Po, edhe mbiqen edhe ngjyrat. Edhe ngjyrat. Po, hajde u lutem më motër. Merre kurtin. Përshëndetje. Ajo do jetë imja. Nuk e mbaj mend çfarë është. Një ashtu! E, për dorën. Tennis bracelet. Bukur. E bukur. Shumë e bukur. Nuk kemi nevojë ta ridiskutojmë, kam fiksime këto tennis bracelet, edhe mora edhe një tashtoj të koleksioni. Bravo. Mundesh të ma bësh pak kështu? Po, sigurt. Faleminderit. Faleminderit, zoti. Bo, shkëlqin ndër dora. Ta, e, mirë. Nga larg do na shofën. Do na shofën e do thon kush janë këto gocat blinki blinki. Ne, Diamond Girls. Tani ka ngelur e fundit e jotja. Tadan! Ju thash që do jetë gjitha blinki blinki. Zgjodhi Eleana këtë unazën. Është shumë your style. Yes. Po më pëlqeve edhe mua, kështu që të porosia tjetër sigurt do e shikoni, se duhet edhe unë tani. A për këtu nuk e kishe marrë? Po. Si të bërit ai gishti? Të të dyja më bën. Edhe disi kështu duket, kthej edhe anash. Bravo motra, bravo. Tregoj thonjtë të tua. Jo. Se si tregon pak? Jo. Se si tregon pak thonjtë? Si janë skandaloze dhe kanë bërë apuntament. Po. Edhe kodi për Julian, për të gjithë që jeni të interesuar është? Po se mbajtë e mend, kaq po. E mbaja mend deri dje dhe tani më A? A? ANTP. ANTP 15 për të përfituar 15% ulje. Edhe dritat e mia. Oh, koka. Diçar, çoj më ikëm se nuk e duroj këtë dritën. Po, hem si për diçka të thjesht. Që nuk bje në sy, por nuk e keni parë vlog masin e Leanës, nuk e keni parë as këta, ku e bleva sa e bleva si që e shtetë, po e keni parë i dini informacionit që pa mire. Në kem të vesh një balance, se nuk të duke në kemët në fotografi. Një balance me qëra për leopard. Po, tek se nuk duket ka shkeqe me të një balance. E di që duket më mirë se me një balance se sa me ato, që duket tipu, u zjova këshu edhe nuk u mundova fare. Ti ishte be... Të hef një peliqë si për meje, edhe... Bitch, please. Në vazhdim do duhet ikëme në supermarket ne të dyja të çmendurat. Kështu. Edhe është pak turp. Turp do me thënë. Mua nuk më vjen fare turp. Kush njeri që vishet me këtë shkon supermarket? Unë. Nuk shkon ti. Një njeri që ka lek të bler diçka të këtillo të vishet kështu. Ka lek që të ketë edhe shef që i gatuan. E jo, po pastaj ke lek. Edhe okay, e ke atë pastruse në shtëpi. Nuk do të dalësh pak. Po në supermarket do shkoj. Pastaj çfarë do bëj? Del në mëngjes që të pish shampan Dom Perignon. Dëgjot se tani edhe un supoz Zoj, nuk e se di. Mosu, mosu, bane, keqë. Motrushi tim që shikoni si është bërë syçka, sepse editoni dhe nuk flenë gjumë. Shpirë ti mi bukur ti. Fotot dan,
thjesht unë isha shumë e lodhur e nuk e di se ka ndal. Plani ishte të kthehemi në shtëpi të flem pak gjumë, se kemi mungesë shumë të madhe gjumi këto kohë të fundit, jemi bërë si ato kazanat e plerave. Por këtu afër është ai vendi që vim edhe hajm gjithmonë ëmbëlsira me Clyde-in që kanë edhe makarons të mira. Nuk... Makarons. Po po më tha që nuk do i mirëte më. Se këtu vija mira makarons. No. Të shofëm po ka marr. Më tha nuk do marr më se ja ka ngritur shumë çmimin. Oh. I thash për mua mos e bëj këtë gabim. Sa bukur që kanë zbukuruar këtu, janë atje duke bërë dekore. Fati me sa duket nuk është me ne. Po sumur Clyde-i, ishte dje në shtëpi, nuk vajti në punë që të marr pak veten. Që dje në darkun ka filluar edhe mua fyti, përsëri fyti, punda, pak kolla, edhe nuk ishte momenti realist sepse nisëri kënë Leana, por nuk mërzitem që ikën nesër Leana, e do ju sqaroj. Edhe kur ikën Leana, tani ishte që ne të ikëm te Albiona e te Gesti sepse do bëjnë gender reveal. Do marrën vesh çfarë është bebi, edhe është diçka shumë e rëndësishme për mua t'jem ata. Nuk dua ta humb. Ka marrë tani këto brufe, ibuprofene, ibuprofene. Thjesht nuk e di po vjen në ujë këto. Më duhet të gjej kokra, se këto që pijen janë gjëra më e keqe në botë. Oh, ma shpifi. Nuk mërzitem për Eleanën, po ju thosha që do ik nesër, është hera e parë që nuk do qaj. Sepse do takojmë i përsëri të mërkurën. Ah, sot që po shikoni ju këtë videon, sot po të ka... Sot jemi takuar me Eleanën kur jeni duke parë juve videon. Jemi takuar sepse do vim të dy çka në Shqipëri. Unë vendosa të vi në Shqipëri, se si ju thash mbarova me maskerinat, po që mos shtrembrojnë dhëmbët, ti duhet të vazhdosh të mbash maskerinën në darkë. Po unë e njoh veten time. E njoh tipin tim. I shkroi ta Kleves, që është goca që më ndjek, e i thash që dua të vi të vetelat. Do vesh tela të gabrëndshme, që ato ti mbajnë dhëmbët, nuk mund të flas. Kur i mban shumë mor të lidhura, pastaj të dhemin flokët. I thash dua të vi të vetelat, e më tha, "Okej, okay, patjetër." Gjetëm bileta të lira me Clyde-in për këto datat. Domethënë i gjetën gocat e Safari Travel biletat më të lira, që kishim vajtur me Safari edhe në Vjenë, se unë gjithmonë i prenotoj nga Skyscanner, por ishin bomb, edhe thash, "E di çfarë, priti shkruaj gocave dhe realisht i gjetën shumë të lira edhe më që na doli kështu tham, "Hajde, po shkojmë këto datat." Edhe dua t'ju them, tente, domethënë nesër, mbasi keni parë këtë videon, ço datë është tente, data 8, do jem tek Beautyn, aty në Tiranë, edhe do bëj skin test. Goca tek Beautyn, njëherë në kaq, anoncojnë që është dita që juve mund të shkoni aty të bëni skin testin. Është kjo kutia e bardhë me të zezë, ju fut kokën aty brenda. Edhe kontrollon lëkurën tënde, në çfarë gjendje është lëkura jote, për çfarë ka më shumë nevojë, e ku janë problematikat me të mëdhaja. Edhe këtë e bëni totalisht falas, falas të tipit 100% falas, nuk paguani asgjë për ta bërë këtë gjë. Kështu që në datën 8, në orën 4, unë do jem te Beautyn që ta bëj, edhe mund të vini të gjithë ju që doni të na takoni, edhe ta bëjmë bashkë, edhe të na pyesni çfarë të doni, edhe të bëjmë foto sa të doni. Kështu që kushdo të vi të na takoj, do jemi aty, po. Edhe bëjmë kështu gjëra të bukura që kanë lidhje me skincare-in. Neve po ju presim, do jemi të dyja. Yes. Eleana do të bëre edhe vlog, mas mundeni t'i bëni pjesë të vlogëve tona. Po ju presim. We're waiting for you. Sot që del video, nesër mund të takohemi. Po e shikoni sot, po jeni subscribers të mirë dhe shikoni sot këtë videon. Loyal. Nesër do jeni në Beautyn. Oh. Oh, Lushe, u qova, Lushe u qova, u qova. U zjova, po, tani u zjova. A jeni gati? Po, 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 pa merak, hajde në shpina merë, edhe nisemi. Unë jam shumë gati. Shpeto, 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 motra, shpeto. Motra. Thjesht, fshiu pak nga posta ty. Vlogception. Maram flokët fare, shife. Do ikëm për sushi. Ma kërkoj motra ka që ditë, edhe s'kishim ko. Edhe tani do ikëm më të treq ka për një sushi. Oh, po ishim shumë të lodhur, a kemi fjetur 2 orë të mira po njerë. Do me thënë ora 7. Do të bëjmë ata të taksis në pastaj certifikatën. It's beginning to look a lot like Christmas. Na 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 na. Book. Media. Me qep, me tomatka. U s'kam parë opë që shkon të sushi, ta i buk me qep me dhja. Le possono saltar fuori anche dei più bravi. Si qëntë? Me la viola. Nuk jam shumë në Terezi, po mundojmë të marrë veten, por do bëjmë një test, një self test këtu, që kam në shtëpi, se duhet jem edhe e sigurt. Duhet jetë thjesht grip, po mua sa më kishte zënë, sa më kishte zënë gripi, sa më la, sa javë ka që më la, 2 javë ka që më ka la. Tani, nuk do e fos shumë shumë, thellë që... 1, 2, 3...
Sa, unë e bëra testin. Sa të dy po përgatiten për video. Po përgatiten që të rafin njëri tjetrin. Rafin njëri tjetrin. Eliana, e di që Klajdi vjedh në çdo loja. Si vjedh të kjo loja, unë tani. E din që vjedh në çdo loja. Po, e di. Jam qartazi negative. Në sëmundje negative, jo si njëri. Përshëndetje nga vlogmas numër... Gjasht. Gjasht, ok. Base, Milo po të thot mosik. Eri këtu teze. Shife, po të thot eri këtu me mua teze të më ledhatosh bacë këmë të ditën të lutem shumë. Ja, edhe unë do të pull, do të lëpip. Ja. Sot të fëtot ishë. Ora është 5 mëngjesit. Jemi të gjithë pa gjumë. Dhe t'ja për forca vetes që ta fillojmë këtë ditën. Këto biletat që i gjejmë të lira në internet, tipi 40 euro si previ Eliana, kanë oraret më të këqia like ever. Të vesh bluzën që vesh në të borë, që ka shumë fëtot bërë. A, grek janë ata. Ore, motra. Po i po më letë smure. Vërtet. Nuk do qajmë se do takojemi për 4 ditë ka. Ah, mora, kdo i mungosh motrës. Më vjen keq që nuk do të ndihmoj dot me editimin. Por në fort. Gjithja smundje tani. E vërtet, un po të puth. I ka ndihë drejt që çdo edhe un që të puth. Të tikësh cop cop. Do një dhuratë të fundit nga Victoria Secret. Jo. Jo, jo. Bol, nuk don, pa merak, nuk don. Nuk don. Mirje e kështu. Filakja. A buri, miku motra. Jam shumë keq, kam ethe. Ndjej sikur po vjen temperaturë, ose thjesht është pagjumësia, me lodhjen e ditëve, nuk e di. Realisht po ndjem ekstrem keq. Pema ime është shumë e bukur se kjo aeroportit, just saying. Një me dy për Angela ka. Back to reality. Sa e bukur është ishtë në shpjeti kesh këtë pamje? Oh. Plani si ju thash ishte tani t'ikëm në Milano, t'ikëm të Albiona e të Gestit, por unë u zgjova shumë keq se dje. Dje akoma hajshe situatat, se më ndimte pak fyti edhe kisha pak dhimbje këtu koke, po sot kam edhe hundët, edhe kam shumë ethe, e nuk e di po ka të bëj lidhje edhe gjithë lodhje këtyre ditve dhe pa gjumësie këtyre ditve, po kam rëm fare, jam shumë keq, nuk do shkoj. Mundem të rinë makinë, të bej Klajdi rrugën edhe unë të rinë, nuk ashtë që nuk mundem, por nuk do jem mirë. Edhe di që do shkoj atje, mund t'ja prësht e rezinet të tjerve duke më parë mua këshu keq, ose të qoj negativitet, ose më kuptoni jam edhe smur, nuk i dijet jetës qar mund të kem, qar mund të ngjis, qar mund të mos ngjis. E prap, nuk do jem atje 100% të shjoj e të gëzoj, edhe ndihem në faj, nuk më ka ber njeri të ndihem në faj, po ndihem në faj që nuk do jem atje, ndihem në faj që gjeta të smurem tani pikërisht në këta moment, që akoma s'kam vajtur një herë të shtëpia Albionës edhe Gestit, edhe ata kanë erdhur 7 miliard herë të shtëpia jonë, e në një ditë kaq të rëndësishme unë do hum. Asgjë nuk shkon si ishte planifikuar për këtë javë. Kam një shpirë umoj. Fjale vërtet, cop cop jam. Në bëft mirë, pamja ka pejme në vitit e ri edhe mua me ta ke flu dek. I urega. Duhet të vetë disa lavatriqet, se jam marrë fare këtë javë me roba. Edhe... Më duhet robat për Shqipëri. Duhet e të vishemi. Sa po në dërgona Albiona mesaje. Nuk e di qarë më ka quar. O, supozoj që dhe jetë gjinja. No, no, mos shiko, qarë pe. Unë da të hapë onën kamera, si kur ti isha aty. Hapesh, në shmenë. E si kur ishe imja, jo Albionës. Jo të eke, ashtë që. Jam në stres. Prit. Jam në stres. Bien, mos. Jo. Ti që do deshe ti ishte? Me që kam gocë qurë. Tre vajza do qmendet Gesti. Po, po, kjo është vërtet. Do t'hapin dërmarin e tret, jo? është vërtet. Trej, duhet pasaj. Një, dy, tre. A nuk është ajo. Dërguar t'i zbukurimin. Albiona, na i pute. Gjisë more më vonë kemi update. Si ka pishe ko zedë me than e kuptoni qarësht. Hapëm. E kuptovëm qarësht. Jam shumë e lumtur për ata, jam ekstrem shumë e lumtur për Gestin e Albione në këtë moment. No, babe!
Mirë mëngjes nga dita tjetër. Je e mbylla ditën time me temperaturë. Realisht nuk e di që po më ndodh kështu. Ora tani është 7 e mëngjesit, jemi zyrë dhe do mundohemi të mbledhem në shtëpi, sepse sot vin dritaret. Kështu që unë duhet heq sa më shumë gjëra nga dhomat që do hyn dritaret që mos bëhen me pluhra. E kur të mbarojn ata do duhet të pastroj gjithë shtëpinë. Edhe unë jam shumë keq. O zoti madh. Duhet të më marrësh një kuti nga jashtë, atë fuzi të gjërat e banjos në një kuti. Ja, veglat po i sjellën në vash-a-vash, edhe t'ju kujtoj, kjo është the before. Kjo është situata e dritareve tona. Tot aparelat janë të prishura, të gjitha prandaj lidh aty, edhe kanë edhe këtë gjën ngjasme për ajrosje që vetëm qelb mbledh aty brenda nuk mund ta pastrosë edhe po. Kjo është the before. Kemi edhe vrimë në mur, idealisht. Kjo është dritare. Do marrojmë ta mbyllim vetëm thjesht atë. Po i baj vlog unë se Angela është smur. Kështu që tata. Adesso per vide. No, no, la prossima. Alla prossima. Sì, grazie. Suoi se mbaruam. E shikojmë gjithë murin që është bërë pis, që kanë bërë punime? Po. Duhet marr leck e të fshihet e gjitha. Duhet me lëk, kam frik. Jo, me leck do ik. Edhe hapet. Gjithë pjesa që shikoni këtu anë mban do mbyllet me karton xhes kur të vi babi. Edhe taparelat janë akoma të vjetra që s'kan arritur të reja, ato që mbyllen aty. Kështu që mbas dy javë do i sjellun ato tha. E tani ulen kshu elektrike. Kjo e banjës ishte më e rëndësishmja, ju thash. Ka tjetër pamje banjë tani. Tani që iku ajo gjëja kafe ashtu, po ma mungojnë disa gjëra edhe që këtu. Kjo këtu. Po jemi mësuar neve. Jemi mësuar që kur do bëjmë gjëra do i bëjmë gjysmë punë edhe gjysmë punë. Edhe këtu jemi te kuzhina, u ndroi edhe kjo. Edhe kësaj mbas dy javë që do vi do i vër edhe ato pjesa tani mban që mungojnë akoma. Tani un kam një shpirë muj që duhet ta bëj me themel, me more, me dritare, me të gjitha. Po para them të hajm se po vdes për pak bukë. Të vëmë ca vezë të zjejnë. Po vëmë ca vezë të zjejnë që të fillojmë punë. Nuk kemi kohë, nuk do mbarojmë sot. Ndërsa nga jashtë të gjitha duken kështu. Është ky efekti pasqyr, kështu që njerëzit nuk mund të shikojnë shtëpinë tënde nga brenda. Këtu jemi te kuzhina. Komshinët nuk mund të shohin e brenda. Klajdi është këtu brenda tani diku. Edhe ta afrohem. Shikoni mua, unë shoh veten time brenda, nuk shoh zero gjë. Edhe pjesa e banjës nuk duket asje brenda në banjë, duken vetëm unë nga jashtë, duket vetëm pasqyra. Është shumë e rëndësishme kur jeton te kati i poshtë, jo te kati i tretë, katërt, pestë. Është shumë e rëndësishme të kesh pak privacy. As nuk mund dëgjoj, ëh? Së të flisje nga dritare. Po më flisje. Po. Asgjë nuk dëgjova. Edhe pash edhe çfarë që kur i hapi dritaren aty te studio që ishin ata jashtë, nuk dëgjohesh asgjë. Se hapi dritaren dëgjoheshin çese ata që flisnin. Jemi më izoluar tani me mangrovët. Veri pak vesh tani të sjell të lutem. Shumë bura të mirë, ishin polak këta të dy, edhe kanë ndetur edhe kam fshirë, më kam fshirë brenda shpine, me fshes elektrike, me fshes normale, edhe jashtë që kishin bërë pis, kanë ndetur e kam fshirë qëto gjë, do me thënë, okej, okay, shikoni këtu lartë që ka pak, por në tokë nuk kanë lanë azja, ditë që unë do fshirë do lajnë nga fillimi, që ata ishin me pucë, është bërë pis, po janë munduar të shkreti të ndimojnë. Nuk ka rritë do të asti gëzoj dritarët e mirë të reja, që nuk jam fare mirë. Berëm vetëm 3 dritarët e vogla. E ka ngellur e 3 të mëdhaja, që janë 2 dritarët. Kushtojnë shumë në përgjithësi këto gjerat. Kështu që tham t'i bëjmë gjysë për gjysë njerë njerat, pastaj të tjera me kismet t'jemi mirë njerë. E përmbaj gojnë gjithkon në hapër që nuk marrë do të frymë. Banja thuaj se o kompletuar, i mungo vetë mobilja, që ti ikë kjo gjëja këtu, se kjo ishte improvizore nga Ikea, nuk e dua këtu, të një mobilje për posh lavamanit, po në një moment të dy të bete kjo. Klajdi ka vajtuar të thaj për sëri roba, ato që vurëm në mëngjes. Shqyrë se kam filluar vlog mas, imaginoni të kisha filluar vlog mas, do ishte një katastrofë. Shqyrë të të ndarë, të në. E? Po.
Furina ka sjell pjadina sot me salçiçe me gjëra. Nuk e di si sa mirë më bën mua daj pjadina, po nuk kam ndërmend të gatuaj. E s'kam ndonjë supë në shtëpi të bëj. Ti palos të tani rrobat, mos i lë si dje, që u bën pastaj cop, zhumbra të gjitha. Nga dita tjetër, jam zgjuar ndi më mirë, nuk jam mirë, po jam shumë më mirë. Gjithë rathët, kam edhe gjithë sytë fryra këtu, po normale. Kote fundit gjesha me një kokë të rendë, që më dhimte sa hapja sytë, edhe sa ngreshën nga kravati më nxije si në sytë nga tensioni. I sot pak të nuk kam këta, okay, kam kokë, kam hundë, por, dje më mirë. O zotë falemderit, o zotë falemderit. Dhe nuk e di që a grip ishte. Plus hunda që është bërë cop. Nga që gjithë ditë është fry. E kjo do koti, kjo me sigur. O të sami për krimami. Qa, Lucia ime bukur. O lop ka cejnë ka ime. Sot i gëzojnë edhe dritareve të mija, ma në fund. Sot duhet të bejtë se s'ben disa story. Njëra është për bashkëpunim, tjetra është t'ju anunqoj për beautyn që do vim edhe a jesh në bashkëpunim, por juve nuk e dini akoma edhe duhet t'ja u them, sepse nuk duhet thjesht të shikoni video një ditë pare e pastaj të më thoni o Angela pse s'na i themu për para të përgatitemi. Po para se të bëj këtë story duhet të mbledh vete, të lajm, të rregullojm, të bëjmë njëri. Edhe desha të mbledh edhe pak aty jashtë. Shpin, shuqyr zoti më dha një dorë edhe berëm të gjithën Clyde-it. Tani që i kam këtu në shtëpi, është motivim, sepse do punoj fort, sa më fort që të bëj edhe ato të tjera që më kanë ngelur kafe. Jeni Lushka. Ash me ngrot shtëpia për zotin të bëjtohen. Se kemi vërtet për dy dritare. E veri pak Milo sa haj. Kam marrë këta lule, ishte shumë e plurosur, edhe duhet t'ja laj një nga një këto fletët, se të shkretat nuk marrën frymë për ndryshe, gjunaf, janë shpirt kanë edhe lule. Edhe duhet t'i marrë edhe një vazo, se nuk kam vazo të madhe, aq të madhe sa do kjo. Qen ka e madhe, më pëlqen shumë fletët që ka, nuk e di sa e madhe mund të bëhet. Biles mbase do duhet t'i marrë një vazo, do të thënë këtë të bardhën kret të re që ta ndroj, ta vënë një të re. Kam edhe shumë kohë që pas nesër nisemi neve. Po ma kalen motra mua atë lakun e flokve tani, ja. Do bejmë këto me spray tani, që të thajnë e t'i fusë në dhomën në fund. Ja, po e marrë tani këta unë, po tundet edhe nuk bja zje. Nga i që lakë sa ka sipër. Lusher, të të cem bëndi, po nuk do të vish këto afer që marrë zove ata, ha, mbaj e erë lakë ka, qar erë ka. Më thate edhe që mos e ve pasyrën atje ku duket krevati, që është fati keq, diçka e këtill. Po unë nuk parabesoj në supersticionet, ju them të drejtën, do me thënë kur kalon mace zezë, apo që ka gjëra kështu të ndryshme, nuk i parabesoj. E nuk e di po ka lidhje me feng shui, edhe nuk është një supersticion. Më shkruani edhe juve po dini diçka, të më pëlqen shumë tu pasyra, edhe nuk duhet ta veprap atje ku ishte, se më duket shumë vend i mbyllur aty, ndërsa këtu a ka hapësirë, bën foto, bën story, bën. Atë lumë shënduar burr, ta vet zoti halal, gjëra të këtilla të mira. Mu thaj dhe ky jasteku që bleva te Primark, dua ta provoj të shoh si duket, po nuk kam tani për këtë. Dhe lem disi kështu. Këtu kam rrobat e mia që sa palosa. Tani kjo nuk shkon fare, po nejse. Kemi një shitje të re njerës, po e bej pakon gati, ta marrë Clyde-i tani me vete. E, po nxeti kjo, është halli tani. Iris. Okej, kjo është gjigante, obviously. Po, s'kam që të bej tani. Mërti ku bërë, miliard lavatrice këto ditë, po erdhi Lana, jo po çorçafe, jo po peshira, jo po veshje dhe rrobat e mia, se nuk ishte marrë rroba me vete, kështu që dje do vija më shumë lavatrice. Edhe këtë bluzën dua ta marr me vete, kështu që e desha të jetë larg, do e ndej, që mos ketë nevojë për hekur, këto të trikove nuk para ka nevojë për hekur, po i ndej vetë mirë. Unë i ndej direkt me këtë, me ndenjce.
nuk e mbaj mend emrin. Edhe var këtu që të thajt shpejt e shpejt. Ndërkohë, tani sa më erdhi mesazh që shita edhe diçka tjetër, por është lart në Papafingo, kështu që duhet të ikëm aty. Gjaketa që unë shita, e ka marrë në të përdorura, të është 100% material i lesht, lana, ullë. E shita për 18 euro, që e super çmim, këte produkt ka që të trash në dyqane originale, i gjenë mbi 100 euro që sigur. Gjeta edhe një kutita fusktu, kape madhe, ashtë po që s'kam qalbaj, edhe që tjetër gjeta? Një bluzë që e kisha blerë në të përdorurat në Behar, ose më mirë, në periudin që kaluan krishtlindjet e viti i ri, e kisha gjetur këta me 1 euro në të përdorurat e kisha të ndojmë marë, ta kem për vitin tjetër. Edhe nuk e kam zvogëluar bile se është e lare e kurosur, kisha haruar, kur keka shumë se kam unë haron qarke. I like it very much. Qas mundjen si për trupit tim, ndihem tani. E pa tjetër do bëj skin care, se nuk kam bërë pa fund dit, edhe ka nevoj trupi, flokët, të gjitha. Kundës nuk e di qërë ti bëj, oke, dojve 3 kile hidratues. Nuk s'ka nevoj për vazelina, jo pjesa ty që është tharë tani. Pastrova pak mirë edhe dushin, që ishte mbushur me qime aty poshtë. Brendat e tubi që nuk duket, gjithmonë ta hapni. Të pak të njerë një javën e hapet e pastroja të pjesën, që më vjen shumë flok. Ishte edhe Eleana që ka edhe ajo aqë sa kam edhe unë. Duke që sikur që ishte vdekur do një gjatje brenda. Idealisht tani që do jem në Shqipëri, do atë arrit të presit e flokët, që janë disa nga kjo pjesa që janë të shkatruar nga dekolorimi. E di që më shkojnë flokët, lyerat se ma shkruan një disa nga Joancela na mungojnë flokët bjonde dhe mua më mungojnë, mos me ndoni që mua nuk më mungojnë, po duan një mirëmbajtje. Duan të shkosh të besh trajtime, gjatë gjithë kohës, në parukeri, pa tjetër ndimon ti vetë të besh maska, të përdorësh produkte të mira, këto Tada Herbs më kanë shpëtuar flokët, nuk po i them sepse është një bashkëpunim, nuk po i them sepse është një sponsorizim, po i them se realisht kam gjetur rehat, është hera parë që ndjej që më lajnë flokët. Më tha edhe Eleana, për erdhi, që po përdorte produktet e mia, më tha, shampoja e Adës, më tha, nuk bën shumë shkum. E i thash po, i thash, e di pse, sepse fokusohet në larjen e flokut, edhe që flokut të lajtë duhet të paktën 3 herë që ta lash flokun. E mbaj mend, para shumë viteve në Greqi, më pyeti një parukere greke, më tha, sa herë i lam flokët? I thash 2 herë. 2 herë vetëm, tha, po 2 herë sa ka filluar të lajtë floku, e pastaj ti e le të palar, tha, të pak të në 3 herë duhet të vesh shampo në kohë. E thosha unë 3 herë, po ato me 1 herë bërit shkuma këtu, na, la, pse të bëj unë 3 herë. Ato produktet e supermarketit, më shumë bëjnë shkum të floku, se sa i pastrojnë. Edhe tani kuptova ataj që më tha parukerja, pse duhet t'i laj të pak të në 3 herë flokët. Tani që përdor shampo të Adës, më duhet t'i laj 3 herë flokët që të bëjt ajo shkumba, që me një produkt supermarketi bëjt me 1 herë. Që me 1 herë nuk lajt floku. Sidomos përke kaq flokë sa kam una. Edhe i thash Eleanës këta i më tha po e mbaj mend që ma kishe them për atë parukere. Prandaj nuk po i luaj flokët, edhe pse jam shumë e tentuar që të filloj të luaj pak, se më mungon edhe mua pak ngjyrë. Është kjo situatë veshësh tani. Duken si elf, duken si ndihmës si babagjyshit me këto veshkat. Do e riprovoj këte te xhamat, se shikoni si jam bërë gjithë ujë. E shikoni ku është mbledhur ujti këtu. Tani e hap këte dhe zbraz. Pak më mirë për këto të vanjës, si që supozova. Tani si futesh e kjo? A shof njëre të plaka. Shikoni si pastrovi, ande nuk kam arritur, duket ku e kam filluar. Duhet edhe një sugjerim të sinqert, të ve këtu perde apo mos ve. Për themi perde, po mendoja një të bardh, lino, diçka shumë të thjesht, shumë basic, jap një diçka banjës. Apo tani banjat moderne nuk para përdorën perde, nuk ka shumë kuptim të vetë, se do duhet të hap vrima në plak, edhe nuk është kollaj, sidomos te plaka e banjës time nuk është kollaj. Jep në një sugjerim të sinqert edhe juve, ju lutem shumë. Face scrub, berat e dushi dhe body scrub. E përdor sigurt njërë një javë dhe shikoni sa shumë ka ngelur akoma. Jepni lekë edhe merrni bomb produkt, do ju duroj shumë kohë. Do e bëjt se duat ikën të gjithë qilizat e vdekura që më ka ngelur në lëkur. Sidomos këto di që nuk jam para marë, biles në dark, që kam qenë e lodhur ose me temperatur, flia gjumë pa e lartë fare fytyrën, që unë këte nuk
gjë nuk e bëj, veç po ti më smur. Po tani do jetë grumbulluar që Liza vu këtu, edhe vetëm në mënyrë për ta hequr skrabi. Pse nuk vura një kordel në flok? Ha, mos harroni tani juve mua pse. Edhe kjo është një mënyrë eksfoliimi, ta dini. Po, heqëm pushin e lëkurës, por të bën edhe një eksfoliim të lehtë. Kujtojmë të bëj një çaj. Kam këto i paqis që i kishin dalë Leanës te advent kalendari vet. Edhe pas ka haruar këtu, janë edhe të apura, kështu që do përdorëm këto. Ai, kishte futurën në frigo edhe janë të ftohta. Mbase nuk duken nga larg, but they are here. Dhe do kalojmë te maska, jo, tani do vë një kordel në diçka. E dini që kam kuptuar që s'kam një furçe silikoni që ta aplikoj maskat. Duhet të porosis një, ta kem. Për sëri nga Ada Herbs, face mask organic. Edhe këtu të pjesa hundës dhe veqë më nështarë shumë. Të është organike këshu që nuk djeg. E dini që janë disa maska që kur i vinë në një vend të kuq, infektuar ose të plagosur djeg. E, kjo nuk djeg. Ka omega 6 dhe vitamin E, riparon lëkurën dhe parandalon dhe hidratimin. Dhe mbaj 10 minuta këte. Everything. Smure, smure, po blinki, blinki, se kam hequr nga dora. E dini çfarë desha edhe t'ju them. Një faleminderit shumë të madhe të gjithë juve që po shikoni vlogmas të Leanës. I bëret subscribe gjitha të veta, e po ndiqni vlogmas e të motrushit tim gjitha të veta. Edhe jam realisht shumë krenare për Leanën që mori këta vendim, sepse nuk kemi të njëjtin karakter. Leana është njëri më i mbyllur, edhe kishte shumë frikë ta hap kanalin, prandaj se ka bërë kaq kohë. Edhe ditë që i ndita nga mbrapa edhe ngacmoja i thosha do e bësh, do e bësh ti, do e bësh, do e bësh, do e bësh, sepse e deshte, thjesht ndalonte frika që është ajo që ndalon shumicën e njerëzve dhe është gjunaf, që Leanës unë të paktën besoj që i shkon shumë YouTube ose mbase është thjesht motraime edhe ditë, don më të mirën për motrën edhe e shef në mënyrën më të mirë, po desha t'ju them vërtet faleminderit të gjithëve që e keni mbështetur kaq shumë, nuk e priste asnjëri nga ne, edhe jam pafund mirënjohëse. Jo e që ndi që një veç mua, për tani edhe mund të rushin timet. Thjesht falemderit nga zemra. The moment I knew she was gonna be... Obviously, storin, do e bëjmë këtu para famous, të cilën duhet edhe të ndez. Pa filter, me këte surat, edhe hajmë sot, në basi bëra maskat e këto, si kur erda pak më në vete. Ose dukem shumë e bardhë, me sy të zeza. Oh, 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 ja mami, u mërzitit se po bënte mami story e nuk po të bënte like-a. Ah, sa mami e kece, që e kreti. Pse ti jem bërë mustacka të bardha kretu? Da, që ka ime? Shqyqur zotit mora prononëtova e përthojnët, që i kam këshu që kur kam ikur në Vjenë, e nuk kam këtë ikë të bëjthojnë të mija, e shqyqur zotit më gjeti një orarë për nesër, se si do vi në Shqipëri? Lere do vish në Shqipëri, po si do ju takoj me këtë thërën, turp? Dio, që janë toret? Mandarina dhurat nga fabrika e Clyde-it. Nice. Që ka edhe dy mandarinat lidhura të tipit Christmas vibes? Edhe supermarket, e? Qartazi një suk që është përkon me shita një fantastike. Edhe patatin. Pak qumësht edhe ushim për lushka qenkën që sot ke ngren Milo. Nuk ka për sot ushim. Që që lëbësire që dzanka, dzanka. Në. Bravo, e prishe edhe tapetin, në knaqe tani. Gjdo vit Clyde-it i bejnë një kuti dhurat për vitin e ri. Si vjet qenë ka në fabrik cop-cop, që i kanë tërguar mandarina. Mandarina nga Spanja, biles. Ka që cop-cop jeni o burë si vjet? Se? Mandarina, ku është panetone, ku është vera, ku janë makarona, qokolata? Duhet të të mësoj diqka. Ha? Në biznes. E? Sa më të mëdhaje janë fabrika, qeramika, ashtë po pak lege dhurat mundohen t'japin që t'kursejnë. Shumë keq pra. E, se kanë shumë dipendente gjane. Shumë keq pra. Po jetë vogla, me që kanë pak, ha, merë. Tani, që une janë bosi vetës time. Ha, ha, si di gjojnë nga vrala. Qa i bje i bje që duhet i bej dhurat me i qam nje? Mu duhet në bashkë dhurat, se unë tori jo t'ja mu. Po, duhet të bej një dhurat, tu e një dhurat vetës. Se edhe unë punoj për vetën. Po, dhe ke ba dhurat vetës, që të bej si donë më shumë. Edhe me qemi vetë gjdy. Zdin as tit që donë, a që gjanë ke. Jo, nuk është e vërte. Që donë, e pe, nuk e di. Jo, e di, shumë mirë e di, po nuk ta them që pastaj. Po. E, me qemi vetëm dy. I bje që duhet i ble vetes një iPhone 14. Aaaa, super mega lux! Po, ja ku është iPhone 14, dhe të shifë këtu? Ku është? Ja iPhone 14 këtu. 14 plus e ke. Më bullizon për payment që bëra.
7.000 euro për emë? Nuk e ishte 7.000 euro, mjaft. E shifë e sa bukur duket, ka lezet shpia. Të hafër, 6.900. Nuk është e vërtet një rësë. E shifë e po mulli ka fylli tante parole. U futën edhe supat të dieta jonë. Edhe dietë që i marën të gatshme, nuk i bejmë të. Se nuk e supa gjetit? Una jam supa gjie burë, po nuk kam koti gatuaj. You made me poco loco, tu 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 tu. Tani do provojmë këto super mandarina, se diçka partikolare do kenë që vinë nga... Me vërtet i kanë dërguar nga Spanja, apo thjesht i blevën këtu i futën aty një lek? Kanë gjithë ato pemat e tyre që prodhojnë këto. Kanë pema që prodhojnë këto? Ku? Në Spanjë. Do me thënë, kanë blerë një tokë që të prodhojnë mandarina që t'japën dhurata e mos hargjojnë lek duke blerë mandarina? Jo, nga tokat u zhvilluën, u banë industrial për ceramike. Ah, nga tokat u zhvillu në urban industrial që amikash. Gjo, që edhe gjyshi më ka pështit s'ka tokë, po nuk ka bërë asë një loj industrie. Gjyshi, digjon, duhet të kishe bërë industri. Edhe gjyshi im kishte tokë, arkeologjitë. Njerës, nuk e diri këte histori, ta them. Tu e. Ta them. Tu e. Gjyshi i Klajdit në loje. Kishte një pjesë toke, edhe rastisi që kalovi që atje një njeri i historisi, nuk e di. Arkeolog. Një arkeolog, një diçka e këtill ishte. Edhe patë tokat e gjyshit të Klajdit, që kishte diçka si tempull, tempuj, tempuj. Gur antike, hë, thuaj kështu. Gur antike. Të mira, kam vitamin C këto. Vajti trokit i gjyshit të Klajdit e i tham, "Të lutem shumë, mi rekomando, mos i prekni këto gurat se janë të vjetra, janë antike, do kthehem te shteti nga ku kam ardhur, do informoj e do vim këtu të gjithë që ti mbrojmë, ti marrëm, të kuptojmë nga ku vin, çfarë janë." Është histori e vërtet, nuk është shaka. Çfarë janë, ti fusëm në muzeum me këto lloj gjërash. Edhe sa priti gjyshi jot? 3 muaj. Priti 3 muaj gjyshi Klajdit, të vinin ata, tha, "Hajde mo do na jap na do na jap na lek." Jo, për një mësol 3 muaj janë shumë. Priti 3 muaj i shkreti edhe erdhi ftohtë i madh, erdhi dimri, edhe kishte ftohtë lopa, kështu që vendosi të shënte ato gurat edhe bëri si tip shtëpie, jo shtëpie. Stall për lopën. Stall për lopën. Edhe ikën ato gurat i qam. U kthen me ata arkeologët. Ja. Nuk u kthen. Mirë bëri. Nuk ishin antike, thjesht ishin të vjetra kështu. Vintage ishin. He, çfarë kam bërë burr supë të ngrohet stomaku, shipe me këto dy duar. E, më duket që na duhen pjata për supë, se këtu nuk nxejnë. Jo, zemra, thjesht janë për dy veta. Ajo që po nga. A, ishte për dy veta? Po. E po fole der ti pse thua ajo ishte për dy veta? Ashtu lexuat konfeksioni. E po çka kush po e lexon konfeksionin? E kishe harruar dritën jashtë ndezur dia. Erdha në mëngjes që hapa, e drita ishte ndezur. Milo, pse ke harruar dritën? No, no, ti e ke harruar jo Milo. Po të bëj sigurt të thres, po e kam harruar për vete kush e di sa herë, do na rikorrenti vetëm nga drita që harroj. Do të pari di korrenti, arriti ujit 70 e ca euro. 70 e ca euro. Ska don fund vjetorit. E po, për sa muaj, për 3 muaj? 2 muaj më duket. 2 muaj? Janë shumë 70 ca euro. Ju që jetoni në Itali komentoni sa ju arriti ujit a di edhe unë po është normale 70 apo kemi masakruar neve ujitin e pallatit. Tu beft mirë pasha. Kafja ime që në mëngjes këtu ndërkohë, edhe pak edhe do nxjerr kemp kjo kafja. Do filloj edhe do më flas edhe pak. Do të qesh në universitet. Do të qesh në universitet. Unë për vete bëra një çaj të ngrohtë, se më mbyti kolla, nuk po e duroj dot më. E buri do e vesh tani, të shohim mërkoledi. Mërkoledi. Kemi filluar e nesit gjithë bota mërkoledi në familja Adams. Of course, of course. E mërkura! Nuk kam sfumuar mirë blashin, bravo më qo. Mo, se pas ke sfumuar ti blash. Si ka mundësi përfundova prap duke ndër robat aty në për kaloriferet? I polsi legati kusi stretti dentro, la filigrana della pagina abbastanza... Lajtin e ka sa gjumi. Unë nesër të zëmë herët, se si u thash të bejthojnë. Kam te kuros, të bejka të valicet edhe të editojnë. Jam e sigur që nuk të shkoj fare mirë, kjo si gjë. Por bëra partë jam ka që lumtur që do po vi, sa nuk i lejoj lodhjes të ndërhy fare me psikologjin time. Kështu që diku këtu do ju le e ne të shihemi si gjithmonë. Të vitë e radhës!